A mund të vdesësh nga alergjia? Po. Kryesisht nga alergjitë nga medikamentet ose nga alergjitë nga insektet. A është përqindja e lartë e njerëzve që vdesin nga alergjia? Jo, nuk është një të medikamentet edhe po, mund të jetë më e lartë se sa të insektet, po kjo varet nga zona se ku jetojmë. Për shkak nëse jetojnë pacientët në një zonë malore apo mbijesh ku më shpesh bin në kontakt me insekte, atëherë edhe po, përqindja në ato zona rritet më shumë. A ndihmon mjalti apo është mit? Është mit. Është të mjalti është rëndë s'ka po, pra mjalti e ke çuçi ato përmara se kanë qenë virale, mjalti për kështu, mjalti për rehum, mjalti për ashtu. Jo, nuk është e vërtetë, për shkak se është e kundër indikume tek personat që vujnë nga alergjitë ajrore. Për shkak se leta gjatë ditës ka qëndru në lule, me marrë nektare, është kontaminu me polen. Kur ka arën koshere, aty ka ra poleni dhe ajo prej asaj mjalte, prej asaj koshere është kriju mjalte, kështu që aja mjalt mundet me qenë kontaminume me polen që pacientit mundet të shkaktu edhe reakcione të ndryshme. A na shkalojmë vakcinën, a largohet alergjia me moshën? Ka raste që mundet të largu për shkak të adaptimit të sistemit imunitar ndaj alergjenit caktuar edhe din me kalimin e kohës. A vujnë njerëz me alergji? Shumë nga gjitha llojet e alergjive që i cekim edhe deri me tash, pacientët mund të kenë probleme, po disa janë të menaxhueshme mirë që mund të mos ndodh kur, për shembull alergjitë me ushqimore janë shumë mirë të menaxhueshme. E din diagnostikohesh saktë në cilin lloj të ushqimit i alergjik, nuk e përdor kurrë dhe nuk ndodh kurrë. Alergjita ajrore është më e vështirë sepse e inhalojmë dashtem apo s'dashtem, kemi me inhalu polenin. Tek alergjitë medikamentoze gjithashtu mund të menaxhohen mirë, pacienti i ka ndodhur një reakcion anafilaktik, është diagnostikuar saktë, ju ka nënshtruar testeve diagnostike ndaj ilaçit cilin ai dyshon, më të shpesh janë penicilinat edhe cefalosporinat, të dy gjenerata, të dy familje më shpesh shkaktojnë reakcione të fuqishme alergjike, diagnostikohet me kohë, edhe ruhet nuk bën kontakt herën e tjetër me këto, sepse ka familje tjera të antibiotikëve që pacienti mund të përdorë gjatë jetës tij sa të ketë ndonjë infeksion të ndryshëm, edhe nuk bën kur kontakt me to dhe normalisht se mund me menaxhu mirë. Në insekte prapë është pak e vështirë për shkak se ti edhe mundesh mos me shku në për ambiente malore ose biesh, po blet ka edhe në rrugë, kështu që mund të më ndodhë një thumbim edhe atë. Rasti më i frikshëm që keni parë apo keni dëgjuar për personin me alergji? Po, reakcionet medikamentoze, reakcionet fuqishme anafilaktike, kam po plot kam qenë zakonisht të ndodhen kur jemi në kujdestari nëpër spitalet ku ne nëpër ambientet tona të punës, kur vijnë reakcionet e fuqishme medikamentoze, që më të fuqishme janë kur përdoren në rrugë parenterale, të më thonë rrugë intramuskulare si intravenoze, sepse reakcioni është i menjëhershëm, sepse direkt medikamenti bën kontakt me gjakun edhe reakcioni është i fuqishëm.